Përse të kërkoni kur mund të gjeni? Ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Thyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen tonë www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi qelsin e makinës sëndrave tuaja. Oh, më rizet më. Po, kam thunë hija katë mia, çka kam hija këtë ti nga gjeth. O e di, po tash. Gjeth, o kam thij, o kam thij, ka lyp me mi gjeth. O ti sa je kon shik, sa je kon shik, ti ish dasht me vakt me bo për zgjedhjen tjetër. Po jo me ta i zat, jo me. Ai baba jet kisha je valla për aktar të shtëpi me zonë me purdhën ta. Ai hon daj mu kon mut biba, do kur u koni ri, u kon rrugash. Me pevojka, i kjo sës paru kaun. Ky, kur i pori në Kosovë, ky, u kon lidh me shkin të Beogradit. I kjo sës paru dhe qa pash, së dhe ti. Ti e di ma mirë. Qka kun hjeku, ne për përgjët pa pira e të dhe një dyher. Harpatën edhe një dyher. Mirë të boftë, jemi një. A këto të kushet, po del ma me pnejse, ani. A pa më rrinë mirë, vëzat, a pa më rrinë mirë. O, vëllohi, visht, nuk ta din vlerën a i budolla. E budolla, bre, budolla, budolla. A pive? I shala, deli që shë ki bo plan ti, baje që shtu pak, se është një... Një kreft që shtu një. Dhe pak, dy dakika, si, në bojmë laf. A ta këshyri pak dorën. Për, s'ki qka shë, hajqi, që s'ki qka shë. S'kisha pas, kërë në fak, s'kisha pas, kërë në fak. Vëlloj, shikjo vija, është vija zemrës. Kjo kalzon, edhe është e plasarit me në tëtë venat, kalzon se tëtë herë të ka plasë zemra. Jo, tëtë herë, po 800 herë për i ti. 800. Se dhe ti shka është taj, e që më ka baj muhe. Për shejtani u ka unaj. Po nuk është kurvën mu do. Kryta i ka ditë me t'ja thyje mati me t'ja dalë. Ngoj zetin, sëtë qëre për pora nuk ka bo, sëtë mu do bashkëshërtësia, ti jetën tonë, aj... Pëdohen krejt, estroda pëdohen krejt. Mire ki, vëlla, se bëllë e kom duru, mire ki. Qërë e tashti? A po t'vjen hosh kërë po t'a prejki durën që shto? Qërë e tashti? Vine zemrës e ki t'plasaritme, unë po thamë tjeti po thunë 800, po kjo mërët me konë edhe 8000. Se që shtu... Skat në mërume, skat në mërume, që më ka baj, thij. E di, qërë. Thij, thij u ka unë e gjithë. Qërë, thij u ka unë. Qërë A ish ka pas e hekti, e kam di që jetë u vujtë. A ke ditë. Po ku ta ki ishë budollën mrena. A pihat bile kur, a është bile i fort kështu. A, që faret mërë. Qërë tash, vin e mendja, se kjo shkën lidhe direkt me menë. Oshë janë dy vija, i ko dure, i ko dy. Kjo e mendjes, oshë si në luhoj, me dhe me këspudi, shka me bo halo e pa vendosme. Për ku me vendos, oj zetë. Kur të bohen bashkë vija menës dhe vija zemës. Ko me vendës, me lënë pleçni. Ko me lënë, së qenë. Vish mos thuj se të kam fonën, a vanohet biba. A mujnë me himrena pak 5 dakika. Se ti, jo, si qëtar vjena, qëtar vjena i shejtana. Vish 5 dakika, unë e një kofë edhe fildan. Jo, i set, se qëtar vjena i shejtan. Po nuk, për mu mos u lëdhë për mu, ti shush dush, a? Ja, ane shush dush. Ja, së të gjemi shtivëna që vjena jo shtim i 30, shtim 30. E kam se ku këtu vujt, shumën e për ty e kam. Shumë vëllaj, dhjo në po, shka me bo matë shejtan. Ti ki nevoj me shi të krytë në gjëks dykujna, edhe mi kajt halët shumë. Halët, për që ta të thira mi kajt halët e i zetë. Ta shpe këshyrë, unë e kam këshyrë filxana bëllë. Se në katon të edin, në katon ma mirë se unë e këtë gratë të katonët e unë e vinë për shikunë. Pa, ja, e di. Ma një kjo konë 4-5 herë të unë. Ta është mos të fulli për hasbite, mos të fulli për gjevrinë, për a? Na e ke qëllu ma një kësë. Eksin e dërë. Po, shabon. Gjysën e grave të katonët unë e kam do. Kjo kalzu ma se o të trahtu burë, ma mje trahtu të e, po ta është. A pa të ngëjnë. Ademangat. Qka këka dole i si që? Qka këka? Qërë? Au, qërë sa është trushë? Idhnim, dzeher, pelim. Te i këtu dole idhnimi. Kjo është hazër me shpërthy kjo idhnim.
Shpërtheft kryt ati. Bile valla, bile valla, nuk kom e shku got, kom e shpërthyshe kë. Se u shtu pëlsit, u shti plasaritum. Ndija i se, të ndija në që hem të hjekë të në pejtinaj. Veç unë e di që hem të hjekë pejtinaj. A mo e ki një gzim? E mi një... Pa e di në gzimin që... Një gzim po thot ki me e pos. Pa. Një nansh, ma ka shi që, a peshe se nansh, që shtu që është pëdoket. Dëshër si i këthy mësht, është si... Nashta non muj, nashta s'budi, pak ma heret, pak ma vun, një gzim shpikini me pas. Pa, pa, pa. Shaj gzim, po thut ka morë plot me bërëshet. Ishallah, ishallah, i bërë në njërë mirë. Tash une nuk po di për shka është, une jo e dini ma mirë. S'budi një kodër o të mashit, e minjo, që hëdë qërët e mangat, ma mirë qërë vete. Që frau, frau. Që, mangat, mangat, që, a pisha? Pa, kodra. Pa, pa. Edhe unë e pisha, dy pa. Kodra, qëra? Po du më thonë dy kodra këto. E tash që kjo kodër, me shqit gëzimin janë t'lidhme me një ure, me një! Pa, pa, pa. Që kjo pa, kalzën, pa. Se ti jesht atë zone. Tuk, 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 aja shilova. Por një me aja shilova. Po qërë si aja shilova, në mera që të dëshirë, mine. Që të dëshirë, me mështa, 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 a, shë ashtu. O, të shjellë dëshira, të shjellë që shështë pas mirëti. O, të lumë kjoja. Nes me shku, të shpija, martini të në. Me e këshyrë, me e qëllë dretarët, po të kalëzë drejtë. Frima të zhjesë, unë hinë shpiti. Më zbanëzo, kështë kej ku zhamirë kej. Kroka në. E se kështë të thonë që shto me do pune. Ma dhe ova s'kanë thonë. Me do sene, me do. O, me i gra kopilica, të pi kafi u shkëndita. Më zbanëzo, se nështë të shkëndit. A pi rrihet? Opa! O, zoti u dhoshtë bërë shetë, që mërë lojë se e piva. A, shemë kështë që më të pënu. A, në. Ja, kamarjerë, shemë të pënu, mo. Zdu, mo, kur zho njërë ato. Mërë fisnike. I zetë. Mi ma më jelë dhe. Ata kështë që të amel atës, ta. A, amele, amele. O. Po, se kjo e dinu në të amel e i piva. E, që që pëta di ka huin. Fisnike. Mështë ja ka fru shta gujnë pak ma shumë pësa që duhet, që pja shpërthen borkin këtë. Ja, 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 ja. Më shprek me dur, me gujnë, hamut, me dur rriur. Po shona, po ona, ona. Për që i shërë budollë. Jo, vëllo, e budollë hish. Ede? Për që i pak i lënë, të di mas dur e kumë dita mu. Për që i vjenë edhe pi kofë, në bërë temë, me gru temë, që të nëse kumë shti menë një zë. Nuk është ajo qëfar përmendon? Asion është ajo qëfar përmendon? Ja, ja, këmë thirë në makë. Shka ja bëjë shet tuk tuk, dëshira, pa dëshira. Dëshira me qitë dëshira, këmë thirë në makë shurë filxamën, beqë. Me ta këshurë? A ta këshurë i mirë, hëtë filxamën. Po, ma ketja ka qëllua, ketja ka qëllua. Ketja ka qëllua? Po, për këshurë ke mirë filxamënat, ketë ma halë, s'ki për janë këshurë ke filxamënat, po. Kujtë... Qo këmë të qunë, hamam! Edhe me gotë malinë, thashe pi! Qo me pëta malinën ty! I zhe që shkë për të thëmë! Edhe një herë me të po në abortamin, ty! Pa të vrosë, lo! Valoj, bi pas, mu pa më thirë, diku shumë i zvi... E të ka thira? Anë! Anë i prana, ajë ditë ka, shtu mu s'del hishë! Aja dhe opak me fithë susë! Jo, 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 sa nuk e pi! A, se pinë, hajë, zhe, hetë! Hec, ma shpejt! Vivo! Hec! Del ka njëherë rrishë! Do që këta rrosë i bëks për t'i thajdhëm! Hec! Kastravec! I pushtër! Hec! Ani pro ditën e mirë kam shtu! Hec më rrishë për t'këthyme që t'u aqanina! Më mgu mu! Pak që t'kam jeti të rëmen! Zhduk mu avullo mëse t'hongra t'zhbinta! Po t'i s'ki me në rrëqë aty. Kaka! Me somen ti, me somen ti me i zetë vishin, me i zetë vishin në bortemin, pasë një temen për e pustën. Se nuk kam pështjelovë ka punë. Këtën e qëtë t'ki posë, t'o si ki posë. Veç filxaunin me në kështë. Shka filxaunin me të këshyraj? Me në këshyrë në për në të fillojë në punë t'i qka. Me të fillojë punë ty, ta shtë të fillojë në ty. Tronin të fillojë në ty. Këtë nuk kam pështjelovë t'i qka punë. Pishnike? Kajt nuk kam shtjellohë. Tuk si ja ki njës ti, në shpit këm pohënë. Mërë të isha veshë, të hisë ma shë veshë. E këm pohë që diçka nuk kom e ty mirë. Mirë, mirë. A e të dosh mërë në me mua për shkën në plishnit në hamam të hyrës. A?
Ja, ja, pa. Shka dhe si nërë i zeti këtu? Pa, e thira me makshyrë filxanin. Pa, s'pat nëj gruve që i zeti morë këtu? Pa, i zeti din mikshyrë vetë. A, ja, veç a i din mikshyrë, a? Veç a i din mikshyrë, zdin tjetër këtu, gratë nuk din as nja. Kërkë folje se t'grifa me qëton t'bona zharov. Thuj, bore jam, bo ma halal, falim se pasha zotin t'hangër dresi me sënë. Ma, ma, ma. O, një! Dë! Ma, ma, ma. Dë gjys! Thuj, ma ban halal! Halal, ma ban, m'fall. A e bje mu atë qenë këtu? Jo, se bje, veç e tëre për una me këshyri si t'filxanë. Se s'pëm pëthu mu në të këshyri live. Sko nëve me të këshyri filxanën hirë. Se kom... Shka? Se kom ditë që dhe në me këshyri filxanë. Që shko hi me, në? Që? Edhe që shtu me së më dilë mu asë pullat më t'po. Anite? Hec! Anë. Bete ki nga shnjuti ato. Se sa o veshë si në sën, nga parabor kur arë kim thirë ke mu. Me ty s'ka po s'pun, kur s'ka rejt me ty? Hec! Hec! Hec e shu! Hec e shu! U që i pasha zëtën, mi disë të thejbre. Unë t'a kumë dhonë vetë ty lirijën. Ha hu, ha hu, a kujtër që unë do e që shtu, ha? Unë da ma qinë bëjtë më vetët, bre. A unë jëmë burë ati këtë shpi. Me në ahime patalon lijen, asë në bërë s'kime guzu me dojnë. Mu ka bon shpijet të aralu, shko e në nëmë, s'po bëjke me lëshu fërt. Për shta s'kanë thonë badihova plesht, gruve e onë si brini. Munive me drejtu thejet, e loa e hinë mish. Pije si e kje që. Pasha zëtin veç, veç kemë bërë si për njëri, pa kësha vrosa t'i zetin se kësha lëmë. Mas t'i dhë nimi sholla, mas përmbon vakine i sen. Mirë, e po knoshna, e po drejtuna se pasha zëtin trutin të mlu. Po mungë gjithëherë, seherë të koqitna. Kom në i fa mërzije, në i fa sëgëldije. Rëp, tap, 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 në qilën ullë. Jëmë të pritë, në i lajmë, të këshyrëmë. Ka kanonë. Pisë janë i herë. Po veqën që të ku mojtë ty, se ty i bestër kusë kështë mojtë, kur? Kusë kështë mojtë? Avë një, avë një. Avë flokë kam dullë. Zabib! Ich kann auch mal hier sagen. Hört Zabib! Ich guck mal ab, Madonna. Ha, so, du bist da schon mal in der Wiese. Das ist die Johann. Breschen, aber auch breschen, amor, so, du ja in Kreta. Du, ich tue die Flocka Kreta, und das ist die Johann, brav. Hört Zabib! Ja! Zabib! Noch komm! Noch komm, Sermet! Oha! Kaka! Vljodhe mërë! Ka peshe! A vljodhe mërë! Po ku je e vlo? Qështë s'ka mërë? Qyfi! A vljodhe mërë? A jeti ajo? Po mërë mërë qitë! A vljodhe mërë! Unë gjë, unë gjë bëth! Ma atë, ma se ftëfër! Ha? Ma! Pse? Unë gjë bëth, bëth! Pse? Ma, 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 ma! Ma po ftëfër! Mirë mërë jam në bërtemi një vëtës! Ja, në bërtoni pa unë gjë bëth! Jem të kjo ma se Miru bu që qështu, sabam, sabam, po njemi njo, dë, tre, numër, tja për lëdhës. Pa, i ka pak, a për mërzitës. Ja, mërë ka pak. Qështë për pak arse? Miru bështë. A për lëdhët i mërë. Sa e rëdhë me këtë aeroplan? Por, zota, për të mërgjumi. Ha? Pa, i shka me bërë. Me konë bërë së kur ti se je, pasha zotën. Jo mërë, që është së kur ti? Ti ti je 1 milion je bërgj edhe flen gjumë si kinxhi. Flen natën, flen ditën. Unë 20 herë më bëja pos diku i bërgj nuk u nxan gjumi natën tek tirit, a? A më ngam. A di kur s'po të zohë këtë gjumë? Ha? Kur po hakat që mi bon pi 2 euro 4. Që tërë? A kur po rrështë të përsh? Ha? Aha! S'po të anike. Jo më rëzët. Dy se vdo Martin me se harrojen këtë dynjo. Ha, hajt? Se ti i din sa, se ti i ne ali i din sa në këtë. Unë e zdi sa, unë e të punu që ditë në gotë në sa në zdi. Ani, ti e për me mujtë, unë jenë për me ditë. Po. Dy se vdojen. Ha? Një unë e të shku për pjetë, të gjallu. A janë pak me zërshme. Une. Ti. Po. A qitra,
të ratë të pusht, e ku jo mund. Dy uja kishin me ty, edhe ti kishin bara me ta, thunë, no, që ako e lungën. Haj, man, a kishë ta? Pasha zotin, ku të jëmë flajnë? Për me por zotin? Po, për që, a disa bërë që këmë me ka disa pulla, me ka nishë. Kanë i bishë të kitë me. Jo, më s'kjeron, hun lesh alasë shumë. A mo tash kanë më lidhë menë edhe këta bënë o s'posilin mo. Jo, pra, nëse pe i bimë. Ja. Ja, ta që t'kanë shumë bëjt, tash ata s'trajnë mo. Ja. Ja, ja, vish po morin, po më shtinë me nëjë farë tiri në ikonë. Te po vjetë ti, që të përdojt me nëjë, të një t'ipullon. Ja, zëtë tash e masë, unë për herë e ma rallë viva. A me qiroj mura? Me qiroj, që t'kerë? Që t'kerë Lamborghini, se unë një, kështë firmat, morë këtë një. Kë kështë t'i qëtraj? Lamborghini... Jo, ofër 400 euro. Të ku pedin? Aj, dio, 850 t'i koki. Po e tash... Ti shkaj të vëzit i për veti? A pe laskon. A? A pe laskon. E din shka është Lamborghini, shka është e jashko? Po mre, unë e vështë s'kom se këti dio la shka e mira. A? Kjo edhe benzin shumë. Po. A këti dina? Bërzin të ndorë këto? Po, po. Unë se ka ditë, po t'ka zoj, që ta shë mure marë këtë njëne, me ta më api... Po t'i si e marak, se... Më api Patriki, a? Me bo mi a bo ato që kërset, pa, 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 që ashtë rrisë. Ja, zdim janë shu, jo marë e rrave që e ka mora neja, ka mora ka kërëatësia... A me e t'i grojnë, në kruk. Ja, ja, ja. Ja, gjojnë, ki kullat kuj kërë. Ja, se së është ju, unë është i Patrikit, ba I kuna? I Patrikit. E to shka e ki? E ka mora si vjetë, a? Shka e ki ato? Nonë ti shka e ki? Gru. A ke bo me ashti? Patrikin djoll. E? Ma njiken gru. Ta një qysh? A një shka? I djolli, qës gëgjej? Ja, zëtë të baca bimë. Po më gjoli shpirë me e prishë, ketë, ketë e prishë. Kujnë e prishë? Gjoli të temë, me kozë me i, në temelë. Ja, zëtë të baca bimë, nuk kam që. Ha? Jo, përbes. Jo, valoj, pa malonë një krok, bile. Kanë marë? Je pashe, zëtë të koli me benzinë që të unë. A, zëtë, jo, të... Ti e ditë që jemi të rëndun, edhe jemi nervës, pak. Ja, ja, me, ja, ja, Lamborghini, jo, vish, erda, thash, le di, thash, që pak sora, se nishin punë i kam, jam të dash më shku me e shqel pak shpin, ja, a ja ke shqel që të dretore, a? Pak më heret, a ja ke shqel dretore? Valoj, si kur ta disha, ma pas ka një zamra që vjen. Ja ke shqel dretore, sa? Pu, kishin imi skujet, ka po himbe, nu, pëllëto, ka mu shpia mi skuja. Ka, kur i kum po dy bresh, ka në po drëm. Pra, ja kam pavon qelsat boys, unë ja pavon qelsat, i kam thonë, thash, vish më haj rosë, ka pak kajtë sahat. A, po, ta i rosë, aji, vish ti merë, po, të zvjekur, bëjsh në të bresh, ka, ha, ha, thash, akal, Njone është konë smu, njone mirë. E, be, martë! Që është më prejshka të një, shpeshka të fërë. Allah, po, së po, në Allah. Ku me ditë ka ka një? Ama pak, ama pak. Kanë? Jo, më bëca bi pa disa bërë. Vishë kujtë i disa druga? Kanë mërë? Ti pi një dësukë. Vishë qukë që është akomë rëllë. A? Qukë atë deshtë. Hadesh. O, e di, e di. Dim t'i shenjë në për masë. Dim t'i shenjë në për masë. E di, Ja ka marrë qëta shte e murë Patrikit. A thashune që i banë ofër 400.000. Po da? E di, kështë, a film... Në se peshune, ki kom të rrime? Film i jubë, po në në bëgë la shkele. Që ta do pëthon? A, pa, pa, këtë trivilizër ku ka. Po... A, bëca bibi, a zëtër kjo është i shtrajt, nuk kam shef mase. Nuk ka si. Tërë. Martin! Që shë ka për mase? Oja, Martin! Oja! O e di bre, unë e valoj, e di që kom këshyrë në kësi, hi shpesh në kësi faqet kire, maraklit e kire. Po. Kom qef me këshyrë. Qërë e besa bim? Ky peqnin? Pa, pa, ja, pa. Katër au s'pua, baca bim. Po, nuk është për mua e për ty, sosh, baca bim. Nuk është për mua e për ty. Ti e mona, a unë e do të mi hanë gjitë pumpën për maskët, me azërën. Po, ja ma, kjo, për 4 rritë është ma shumë, baca bim. Për shamë, Së këmë të dhënë ty i gotë ujtë bënarit, apim? E pi, e pi, a? E pi. Po ata hek eshte, ja, me ja, konë të prashit, gjithë ditë ja. Në konë më të dhënë i gotë ujtë bënarit? Ja, qështo. A ti pa ta pru gërshakit që kash? Apo me e bëjtë shkëtë të zadrugat dhe në shenë në fërë? Ja, ja, ja. Ma te? Në që jam të shku dhe i të shpia vrap, edhe kam njetë me do, në kam të netënë. Jo, për besë. Ku ti shku? A? Ku ti shku te Baldeska ti s'na? Ja, ja, jo mori kam 100 punë. Shko shko shi se i shoj konve than diçka. Atë pengon ne sa melon. Do ta mor do vena do sen. Melon 5 dakika. Shko bëni masazh pa. Atë pengon 5 dakika melon. A? Jo më li, jo më. Ta. Na bardllave te ki. Ta po tham. Te sa bali, te nisi. Ta po tham. Sa dush? An, se vish 5 dakika jam të shku te shpella po kthena. An, an, shko ti. Ha. Ha. Vish jam shëli shit. Ja më sem shëlmë pa kurkus ta prek tu. Po. Mos baj gore. Ma pora mu ma prek se ti. Po shata po thamë. Hes, hes. Fat vish 5 dakika se jam tort. Ah, pa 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 ta kisha pas në vaktem më shto. Shumë që shrohi se min jam. Pale me çfarë pehri je isha martu. A shkoj be? Po ti. Ti më pa shku me ek në çe. Pa shku te za druga. Jo vallahi. Nuk e lën kur. Sa kome bo, ai pisket, pisket, me mytë së mytë, vlam ko. Opa! Ah!
Ha, pa, pa. Ja se dithë ke kërë ko. Shalop! Të li fa njeri u bo me pos. Porja, që s'po vjetun, benon që ja di. Allah, o Faruk, po ku jo mik, që shi jo mik, a je mirë, ngëm, a je interesu me të lo burgjën, vish pak të shkimi se jemi një aeroplan qëtu, a je interesu me të lo burgjën, po pare nuk kom bostë, kom pinzim, një Lamborghini kom, pa, 400.000 euro, për 350 po të ajopi, 300.000 kiloj bërgjë dhe 50 për mjetë bërgjë muti. Me milon kërë bënë sot dy ofës, unë nuk shëj pëngë, si sënë. Ti e dinë. A për merë? O kry. Tash me këtu u të abijun. Me shpejt dhët me kry pazorin, shpejt para o tiri. Së që është të këmë punë. Haj! Haj që i rëdhe! A më i dojnë, amik? U bonë me lo burqin, a? O, më rëti zonë. Halasëm një të miri, e ti baba ju të din. Po ku e më e bërë basë këtë? Baba ju të din, e din, po edhe a i ka zonë mura lua dhe pitreme, si e reva mo, këtu hu, po bonë, fëllë. Të më tjetë, a më i dojnë, a më i rëta? Që edhe shiët. Ku e më e këtë vardomë? Po mërra? Ti që din, po babën tanë ku s'ke ishpje vete, ku këm paspunon në Split edhe në Maribor. Po? Ka pas njoni bërgjë, këm pas qide, këm pas ljone, thë këmë. Po, a? Po, një 800.000 marka, të është 400.000. Më se ke marrë për bërgjë në ikon? Bërgjë mi ka pas gjalli tina, më thërën e thë që baba u dikë, ne ka pas ljone manet, më s'mi mirë bërgjë bibës, se këm pas jaran, në promisto, këj për bëjke 400.000. Qfar gjerë e kjo, qfar e më një kohë? Qa? Lamborghini. Lamborghini? U bonë ti me blie Lamborghini? Mi me blie, më bërgjë, bërgjë mi kanë pasi mura. A e të doshë me të alo bërgjën? Po, që është jem të doshë me alo bërgjën, po sa pare i bërë kërë më bërëmik? 400.000 banë, po, ty 350. 300.000 euro po t'i lojshë t'i kam bërgjë, 50.000 bërgjë, sot një akull bonë, nësëm petë me tarë të dira se jemi keqë për përqë. Po thua? Mi qëtë parët, ja, ja, pasha zëtë. Mësëm delë problem në isenë, mësë se ke mërë në ikonë oa në isenë. Ti për problem këshyru mu, që shka thona i lëpë për lëpë këshyru mu, edhe unë ty për të thëmë, nga mija. Sot një akull, nësëm petë me tarë të shpija, se të lista markirën. Jo, në parët i loj, kës 50 milion e ty me tarda? Si tash e mas, mo nuk jem biba i ma qëmë. Po thuje, psa ke bo pare shumë? A? A shiten e tjo, ka që bonë? Unë për mu shë akon bonë. A e të dosh me morë? Ja, e likoft, për likoft, e shish më stup dhe ne vlafa në zënë? Me dokumenta me kejti ki që ty, edhe 50.000 euro. A, mu nëshë me ma përkëthy? A? Do, me në mu në ma qëtë nëmën temë. Këtë gjë më nëshë kime full me tati, gjë arash visronë, të kime hip mig unë e më në temin e kam. U kry pra e kuft. Shqyqyrë që u bome me malo burë që i kam njerë. Si dije, qërë e kanë thonë. Jo, jo, shqyqyrë unë po gëzuën e valohi. Se jem me që, mi qasi më të e. Një me, burë gjë hinë sen po i drejtjëm. Shqyqyrë që ti ka që u zëti. Në vujem qënë me hinë bërgjë mu. A mu që, ka se priti, në qire në usë shtu. Njera të rritë, njera të rritë. U kry, bim.
50.000 euro sot një javë. Mos u Martini me ta, djali Martini, funde, sa me probleme ta. Ai pjell 50.000. Ne kam ato dhëndër ato ne. O mik. Ai pjell 50.000 euro. O. A vjedh dika. A shet me sana, mu e shumë të rëfë. Po sa po me vode për aty 50.000. Sot një javë. Ma shumë hizu një me kesh për bërë. A bëm për dy bëni? Ja. Tri. Që tu ma ke prëmëtuar për dit. Porët, porët, porët. Sot një javë, 50.000 euro bërë gjithë one. Halikus, le më të ka. Që vënëllët vishkë që ta shtu ka një 5.000, ka një 5.000. Ti mjemu! Që ishte unë me mashtu mu 5.000 që në nasë një cënë sa shtu, va? Ti mjemu, e din. Qka që? Që ku e ki, që i thot aty, ata zë në bërë! Ha! Lje pa atyru! Dhja ma ndzojnë dyrët, veç. Hajde për të mirë, amik. E me të mira i shola, le që si Miki, e që si Vlavi. Për jo, va? Gëm, gëm. Dybën e jam e. Atë mu të rëntone, vjen e menë herë me këtë kërë, nuk e pritë veç Martini me ta pronë. Jo, në mu isha me shqitë, se mu këtë kërë së vynë kërë gjo. Hajde me të mira, ti e të shkëtë. Hajde, falem njerë, s'ka të mirë. 7.000 euro përgjë. U kry, bol. E, u hapi. Po, në banjo, e. E, u që ma pronë i zëve të këtë fatë dronë me mungë. 400.000 që kjo, a i bëm për thua. Shola së më delë në i hajrë, shërë me ta. Ku me prek më në loa, ku me dheza që me bëma. E, së ma dhe hava së rrenë kërë si jeti këtu, se si e vetë së rrenë kërë shgati malet tanë. Ku pasa shku me kërë marë kjo bëdollë. E sa hi ka marë, e ka marë kërën, ka shku të za druga, ka shku në e kun. Lëpë të bibë! Ku ka shku? Që shmërë ka morë kjerën ka dole, i thash mëse prek, ma e dresh. Aaaa, ku kanë konë shvilësat në ta, pasha zotën. Jo, ma e thejrën telefonën e shashtë. Na të bibë. Ku je dresh që e hongërt. A bra? Ku je, ba të bibë, që i së haqëm të të pitë në borsu. Këtu hinë të dira. Ku të dera, po jam bebërtonën, jam shtonë ku të dera, të dera hamomit. Që mëre? Ku? Që? Që pëdollën? Më si hargjë mëre parë në telefon. Qëshme më si hargjë parë, për të mbane më rakë, thash ka dresh shkove, shka bone më asë. Jo, po shkëm ku më shkove, dhe po e di qëtu. A vlo dhe? Që? Shka bone? A për shkove veç? Jo, më... A i po më breshka të atë ishte? Se jo më burë s'ken breshka, kësi sa nësh për mirë balë ty të kanë te që Dark? Po, pasur me pull. Ja, se jam i thirëm të meshtë, zëtë. Pasur me pull, më rekom, hajë. Pasha, zëtë, ja, jam i thirëm të meshtë të rritë njëra. Ja, ja, ja. Lemra ta me, qëtë. Ja, ja, a me shvilësak. Ja, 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 se sem të qëtë, a me shvilësak, a? Qëtë qëtë? Qështë qëtë qëtë? Shpisë tonë, po të qështë, ja, ti la, a i ki, ti aty. Po jo, shpisë, valla më këtë rëlluba, sa bibje, bombo dollë, krejtë. Po ti nuk i ki pas qëllësat e shpiz, Bazabib. I ko bëgjanoki jem. Që shkëtë me dhonë qëllësat e shpiz, ko i ko bëgjanoki. Po harreni me që ti bëgjanoki të baldes, jale që i satë unë smile. Unë e vesh për një drejtore, hinë në zëqë hinë. Mas ma hajko, ame qëllësat e kjerë se jam të shku. Hajtë që janë të më pritë mishtë ashtë për darkë. Qëllësat e kjerë? A, të kjerë të Lamborghinda? Po, ame. Ja si kam. Ja si kam ata. Ja, nuk e kam. Vetë për t'kallë të e. Hajtë thuj e ka vezë fëmija Lamborghini në kandolë. Ja ki marë kjerë kishu ka za droga ju shëtit me ta ta... Ja, ja, po. E një dhe të ushtu aaaaaa në përkaton në përsa. Ja, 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 ja. Une, për t'kallë të drejtë. Valla ha vlavin e ki, nanë që ki. Pasha zëtin, dësh mu gëzu që farë vlavi ki. A me maj shyqat mos maj gore, farë vlavi, dësh mu gëzu mos maj gore, ame. Dësh mu gëzu, po të tom që farë vlavi ki që e ki nanë që si jetë bërë që kërkuj na heq. A që apë është? A, ty me bëmë të shtryllit, a, del pari aty, ti vishë anë kohë, si të më shosh mundirë të aborët, ti, a, s'po ka bukë më hangër, e minja desh, fmija nere, a, me bëmë të shtryllit, ty që shëshet pare ti, aha, a, me bëmë të shtryllit, ty që shëshet pare ti, aha, pasha, zote, shë kam përnu në Zvicër, ta njetën, me bëmë të kontrolu, mu se pashtë nga përshpesht të përre, aha, i Pore, lu. Pa, fa lave bërgjë, ndasht, bërgjë ke lave bërgjë me tu, ndasht. A tha del parja. Po dhe? Si, valla del Lamborghini për dyrve, edhe lave bërgjë. E posh mikin tonë që tu, jo e posh për e thira, valloj. Tha shpëdo më ta lave bërgjë, na hej këm penzim. Tha shka, thash një Lamborghini, e kam pësa kushti, thash 400.000. Thash për masi e miki lave temps, për du, lave në temps, për du me nëru. Mi arriti fëti bar lakin, thash 350.000. E loj ta bërgjën, plus 50.000 në fitim jena. Ato e në të mija, që në të uat.
Sa tu unë punë pa zot. Ja, për ka dalë pa sabibi. Zotësia jam. Ja, ja, ka dalë, ka dalë herë. Ka dalë, ka dalë herë. A bën edhe herë me manglatis në këtë të marr vesh bashkë mirë. U, po çu shit. Pa herë ka dalë. Hë. Lamborghini. Jemi, po i Patrikit. Po? Po? Ja vash mikit tën. Shish ma mikit tën, shoj të fol Lamborghini. Faruk në na kimi. Ja vash atina. Po pse më dhon tërën tëm atina? Ja kum pas bash 300 euro, për mos pëlqti ty me dhon parë. O, Martina, për ty këtë kum bon. Ti mos me la pare bërgj, ja la shkirën, e losë të rohë, të një që mo. Ja la shtë ashtë homer, ja këmë shumë gjokin, e benzinë të kollë, e për të shumë. E ti la bërgjin, tanë? Tanë. Me kërë temin? Po, po pëse? Pëse shka? Ti dhonë Lamborghini për 300 euro bërgj duhet? Edhe 50 mi këmë mi dhonë. Bërgj mi këmë, këmë thonë sot një avë, nuk i epë kuku për të shumë këmë gjithë. Unë se lonë, ashtu me lujtë hajgore me muaj. Po shë zotaj të bo hajgore për një me eki. Pa shë zotin që më të bo hajgore. Që shë më vërsom rrinë alash, 5 dakika alash në bërgj, shumë shumë bërgjë për të amë. A të bo një qef. A të bo hajgore, a ki sahi. Më shumë nëzëhe, Martin. E ti marë kërën, kishku kilo bërgj me kërë temin për 5 minuta pun? Që shë bërë më një ekës të hapareshit për një kërë? Më shë pëtë së shkëja kohë në bërë? A, saj se këzotë është da? Hajë thuj, që që shkjetë, hajë thuj vazhë një lokë, është me rëndësi. Po, shë zëtin po, me rëndësi, na. O ta dhifësha, vazhë një lokin, o ta dhifësha, o ta dhifësha të mojtë. E, por e shkër e vjenë. Na, na, do të mu konë gjallëni. Mi po si të kipë. Po, me rëndë për pora. Me mollë temina. Me mollë, për të bërë. Ma se kam bërë bërë, kam bërë bërë shtë në abortonën se s'paguj me bërë për ty kur njetë ma. Pse ki bërë bërë, si shak kur më s'ty kur. Që? A për shë? Aaaaaa. Lojtë e bërgjë. Që shto e lavi për lo? Që i lojnë bërgjë, pa ditë heqë. A është të mishtë e mikire, halo? Po, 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 s'ta opin e ta mu. Kur sep? Pa shë zotën, po në ta kjerën tem, që ta shti. A mu gav, hej. Shka hej? 50.000 euro, ja ti, ja Faruki këmë mi dhonë. Bacabibu. Ti e mi e shka pa të tëmë. Bacabibu në shkoj e marë kjerën tem, shka ban ti me Faruki, mu s'me interesën. O ti gjojnë. Largo. Une kum shit kjerën pa thëmë. 50.000 euro, ja ti e Faruki. Ma se kjerë e Patrikit zgudzojnë a me shitë, o budol, vinë pizë zica, sigurimi vjetë. Shka ki Patrikit? Gjoll e kam. A? Gjoll. Që zgudzojnë gjollit be? Që zgudzojnë për gjollit zgudzojnë? A gudzojnë të gjollit tanë? A? Ja shëj gruën une. E o zgudzojnë me bazon. Që shë për të? Kaka, do me mlu. A ke që Patrikit ti në Zhvicër? Po, shka, shka. A e bo se bepti? Po, shka. Që Patrikit, Patrikit, Patrikit? A i mërë do të më net pep në kom, ku ti vi ka që të e mu pëshur. Po, Bacabib në Zhvicër nuk ta ep gjalli, as gjalli, as shika s'ta ep tjerë, nështë i vete Bacabib. Ku për juve të farë rrë se bëni? Ku për juve të farë jetë se bëni? Nuk u zëni mi folë, ku gjo fëmijës t'ju? Unë e halohë regjëm të mi të martumjen, në unë njafë kojsh tonë. Edhe zonë zguzin me mbo. Halon vesin kur me qugruun të të vetë. Me po mi thonë ju gjash mu i zguzin me qugre. O, lembe, që kaj ta marrë kjenë se të ma plasë zemën me përmë. E më 50.000 euro, ti e ti shka përë. Frejto mi qëto se që të du marrë apet. Ti e, lostre ma kojka. Që, të rrës. Buri pjakas 20 vjetë si ko. Tani tani përë në i Zhvicërën. He, bot marak për i të një si drësht. A nuk e ti që lavit i shkon ftyra. Ftyrën du të me posë, me dhe si me posë ftyrë. Duke ftyrën bre në unë një kojshë, duke ftyrën. Kjo kjerën ma kojë. Unë e bërë lojta 50.000 buta në gjepë, si vjetë, jasha. Qërë e be, pasha zëtin. Ove zëti që po dënë që shtëse. Vëlloj nuk e meritej, unë e di vetëm. I prishtjëm, i keqëm, dala vërgjëm, që vi jashë. Vishë mos mu isha se. Dhe dhe e nërkom jam arë njërit. Po zëti halo po mle që shtu. Shumë kom qef mu këthy, adi mor, po. Ta më bëdu më këthi parja, lakmija. Nësëm këshën një mu bësi, lakmija të prish, që shka të bënë? He, ta hup me ftyr, me njerë, me ketë kur gjo. Me rëndësi, vish parën e një tani mos, një, kur gjo së të sanë? Ku e në më me një dhe, u shka këmë bu? U është e farë kudra jem. E mine. Kështë me përshkyna në detin, aset një au. Nein, scheiße. Ah, schon bauen wir drisch. Patrick. Patrick. Ja, Vater. Wo bist du? Was schafft du gerade schon? Schon bauen wir drisch. Ja, ich bleibe hier. Komm, lüg doch mal. Nein. Bitte bock du. Ich erst dann. Aber man sagt, dass der Pik, was der Biber ist, dann muss keiner ja sehen. Ich schrink ein paar. Nein. Das ist Katastrophe. Von der Katastrophe. Schau doch mal. Nein. Lüg doch mal. Auch hat Riehet. Nein. Çfarë do këtë Kosovë? Kosova është çajze. Das ist Katastrophe. Warum ma jemi me mend, apo do lejë dreshet? Çir Kosova është çajze, po vëmë ndo kanë rrit çto?
Bobe babzhush, ja vish bobe non, bobe babzhush. Por kur kin ven Kosova shajze, bu dolle drejt. Dix bleiben hier, das ist katastrophe. Patrick, ngu botet, ngu fatet, çera. Pash Pash bene është mirë, që shë na rrit na këtu me pula, me lup. Lup për fundin, na për mi fleshim zhëm. Tash është nëme, tash është tash rrit e ty mirë me lup. Dix bleiben hier, ich gehen zu Deutschland. O, no, Patrick, nuk je, ngëm. Ngo babën. Shto babë babëgjësht të kanë rritë. Nuk ka ven më të mirë në botë se sa doka e babës tanë. Ka pak tash edhe mos më falë tunë. Tunë Kosovë mos më falë gjermanishtë. Tunë Kosovë falëm Shqip. Po hak, hak Shqip. A... Fata. Rezumesh, ne. Shkaj të bo. Ish esën, das ka shumë këqia. Po dhe? Këqia, po tash nuk e spojë regate, po sa bibë, spojë nuk asë. Hade se jera me të marë, se i në të shku, dhe i të dojt i në të shku. Hade. Ku? Të dojt. Nein, ich gehe zu meinen Freunden. Wir gehen mit Lamborghini. Ma shka? Lamborghini. Po, Lamborghini leshe tem. Ku me marr Lamborghini? Mein Auto ist. Po, dein Auto der ist sot. Po, ta shemas nuk i dihet. Wo ist mein Auto, Vater? Patrick. Ja? Që, dyra me t'kallzu dishka bocit. Vish mos u ba nervoz edhe pasoshen ta kam shref se jam dutu se mos po m'hik anena, po m'shkon anena. Na ka ndodh një problem. Ja? Baca Bibi ja ka post dojë stan, ja ka post 300.000 euro bërgjë. Nuk te do ke denë se je e ri, s'kam dosh me të ngarku me probleme. Po ta si s'maj në fat? Ngëm, ka dojë tash, ngë Martinin, ngë babën tonë. Te e din, baca Bibi, une e kam vla, te e ki mijë. Te nuk s'mun është me e dopi babës, mijën e ki së kur në vend babës e ki, nese me dek une, te baca Bibi të ka më kujdes për ju. Nein. Pse? Nein, mamën ka thonë baca Bibi, po nuk ka njëri mirë, das ish katastrofë. Se margojnë, mos din kurse me t'një halë këtë, ku kujtojnë se nuk asë, aji katastrofë, aji unë e di se o katastrofë, ajo është shenë, është motë, po na nuk do të na një kushtë të thonë ashtu. Unë e kam vla baca Bibi, e baca Bibi e ka posë dojë stanja, ka posë 300.000 euro bërgjë. E unë, kur t'lash ty asë, kur erda, shkohet të baca Bibi, 5 dakika, ja lash qecat, i kështë paharu qecat aty, aja ka marrë u shu, ka shku e ka la borgjin me Lamborghini tanë, ka shku. Nein! Po pasha zotën. I sharbajte që majnë auto! Nuk, se në janë, ma sa su gëzakt, fata! Patrik, nuk kam të katastrofën! Po, Patrik, e di, po nuk kina shka me bo. Nuk kina shka me bo, lasë 3 hesopi, dreshë e hangar, po lasë nuk duk me bo. 300.000 euro, fata! E di, 400.000 euro, po nuk kina shka me bo. Patrik, ngëm, unë shkoj fulli me dojen tanë, vishë i erdhe me t'kallzu, se thashtë se u tuta dhe mos përshkoj me erre baca Bibi në esen. Nuk kam shef me ja full fjallin e keshë ti baca Bibi. Po baca Bibi s'shajze, vasas t'u gëzakt? Po, mos njën kush, mos njën kush, se përna njën holë këtë të thonë, ne morin vesh këjt katunin, nein, unë e kam vlo, unë shkoj fulli me dojen tanë, ti me baca Bibi asë i fjall, ti e ki mijh, na ja kena me bërgjë. Po ma në auto? I sharbajte cu majnë auto, vas asu gëzak. Shusha auto, një mësë më shurdo, las, të sukur o bleni, her bleni, heta pet, mësë më shurdo. Ti shko rrinë shpe, unë shkoj fulle me dojen tanë. Shkoj mirë në vesh me ta, edhe me në posë bo zote, e me në tabiju në kjerën, të atër baca Biblet banë qka dusha zi. Vish me baca Biblet, mësë i thuj gjo, se ti je i rriti nuk i din të sene. Mi ashit i dhënimin, baca Biblet nuk kam shef. Edhe manikës mësë i kalzë, mësë i kalzë manikës. Po me dit manikja, aja shua të shkot të minjën të asë i banë, kësh aty. Te i di që shumë baca Biblet nuk e shenë një me manikën. Mas falë këtë t'i kurzhon, të vish rëshuj. Shkot të shpia, aqë të ndash me mush bazenin, mush bazenin lojë pak shumë. Nein! Patrik, o të punë e kryme ajo, e ka dhënë, edhe unë thash nein, edhe unë u shë ditë, edhe unë thash vahëm baca Biblet dreshje e hangër, ti hangër dreshje dy dorët. A ba ishë arbajtën cë majnë auto, vasas të gëzatë. E di, po e di ma e shësh, e di të njëtën pasha zotën, të njëtën për shakime botash. Shko ti re pak nërhijesh aty, se unë e shkoj fulli me dojen tanë, unë e këthej. Qështo, hajt, mos fëll me nanën kur zhjo, mos ga bëmi tha nanës kur zhjo. Jelashën e ka shqit bëllish, haj. Po, Patrik! Peshtu, e! Patrik! Hade... Ja. Apo vesh të shka, ose... Haj, kje më shkode se të dojt? Hade dhe ti të dojt? Nein! Pse? Ankel is shajze! Mo, nein, marrë mos... Plunet kum fond që nuk vete dojt! Baca Bib, shajze, doja, shajze, kejt shajze, mos një ngosht nuk kam fond. Hade, hesti me mund se ma minë është me kon të dyt aty. Qe, Patrik, ti mos fëll kur zhjo. Ngo Martinin, ti me full, mos fëll kur zhjo, vish me kon dyshimtar me kon aty, se që shokon puna, shak e na bo më habet, shak e na si. Une e dzerë e Lamborghini, më stanin. Ti, Patrik, mos fëll kur zhjo, mos fëll ti, ka dole, mos më trollad.
si budale drejt. Inshallah ashtu. Ue, mik! A një kësajt e për e! Këta në Kosovë, këta gjithë ditë në kojtë, të vishë në qojnë parë me fajda dhe flenjë gjumë, ditë e natë ndalin lujnë kazinë. Krejtë, si baca BBM e si doja jëtë një mund janë të dëtë mes. Ue, miko! O, hajde London, hajde! Ja, ja, ja nuk kam ku. Hajde London, hajde me njep të kje ove, hajde të mrenë, hajde! Ja, bëse vishë të dyta kike arre pak për shpeq të më. Hajde London, rejem, se së punu mi, hajde shi që që më kje ove mrenë në kënak. Hajde London, hajde, mirë se kje ove. O, mirë se gjëtëm, aje bërë forë si je. Aje farë gjoni, aje bërë forë si je. Ku njep? Ja, ka mashallah, maj malë se doje të. Pa, peshe? Sa e magorë, po? Nonë e babë, këtë familjën e vetë. Fëmija është mirë, në mështë. Që është tamë të një qa? Mirë. Ja. Këtë ratë. Një o që kështë blejë kërë tri, tha. Po, ma se në kase, pa fartë të pashë. Ani, ajni jo këtë, ajni mirë këtë. Mirë, hajde, hajde më rana. Ja, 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 se së... Hajde bre, që të unë gjemi jashtë, ma si s'pëtë. Ani, ja, për joshtë, të dikonë se mërë nësë po kam shef, se është edhe baba nona aty, i pato do më abete pak ma serioze, thash mos me na një ma asi. Po, hajde bre, unë gjemi të. Ani, po që pujsh me shto, hajde. Dhe dhe ndërën që shtu, unë gjë jepja ma... Ja mërë që, ani, ani, prina te, prina, më skide. Ma që shme të pëj unë e burë, pa hajde në... Po ju ma të jetë shpetane ma asë, s'ka të... Unë gjë një pje, më gjë... Ani, mik... Ani, pash... Mirë, mirë... Që që jeni... A vljodhe mërë? Mirë... Shaj ki punë... Mirë... A je mirë... Mirë... I shkonë se të pak bacabip të ti, a? Pa ke, valoj që të rëmës dite ke pak... Ja, më mirë me tjetër, kaj që është të pasi. Erëm për një farë punë, me ka zotë. Qa mërzit që më përmdo kështë dhëndë, qa ki, që farë holi ki, a liku. Ja, mërë për me bacen bibës, për mëj mirë e mirë e dvesh kërë që shasë. Bibën të jenë gjë se eftë se ki me të është, që ki me bo. Falë e borë, qa ki. Ani? Ko në i halën e i sena. Pasha zotën. Mos për të vyna i pore. Kinar, jo, jëmër, jëmër, faleminirë s'pite, ani, se po të bjene armene po asi, po. Po, dhe nakër për jesim për në anima, ne, qështu... Po, po, e për shatë pun, thasha dhe me ma ngullë që shtu, në thash nuk asi, po nejse, mo, ne me lazim. Kusht ta ka ngullë, në nëse s'po t'koptoj. Bacabib, ti ka pos dhe pare bërgjë. Po, ti e din atë pun. Ha? Po. Ti që t'u e kon. Po, e, së dhe ne kesh pak taj, visa erë dhe ma asi, bile i lash manikin e Patrikin i lash që t'u në përshpre, thash, mi shjel pak dyre dritarë kësë zënë, është të shajtë, të shkojmë dhejtë bacabibë e marrë veshtë, e thashe bi tropë në para bërë bacabibë të shpia i e me shqetë. Ja, ja, nuk e patë e mërënit. E, i kështë paharru shuizet e kjerët unë e atë. Ta ne bacabibë, unë u këtheva, shumë bacabibë, shumë bacabibë, shumë kjerës, dy gjitha gjavish. Cënë i kjerë, Martin, se s'pët marrë veshtë? Mik, një kjerë që ta ka pru bacabibë ty, Po, ma me ta la borgjin. Po, ha? Po, a është ashtu? Po, që ashtu është. E? Lamborghini as di qëfar. Po, Lamborghini Urus. Me në gjithë që ku mblez. Po, 300 e kusur mi, 400 mi. Halli kuft. Qa ka ndodhë për atë? Ha? Qa u bo me të? E, a i ma ka vjedhë mu, Bacabibi. Jo vjedhë, se on e në abortinë e lash, se vlau, apo din të vlau... Kje rëjë të kona? Lamborghini, i Patrikit, jo jeme. I Nipqesh? Pa. Ja. Lamborghini kina. Kje repar, se e mor do zvollën, se nga ka met me të këty është të atasi, se e morë patën shoferin, ky patë punua e sa, patë punua asi, ta ne edhe na i panem do pare dhe sen, ja patë mblik ishe dhërata. Dinë se në nëzicëra që kena shefe bo dhërata, mik. Po, që që keni mundësit? Po, ja, po, po, misa jo këtu ma mirë se na mundësit, po, ne i se ma, ta shpuhia njëna, ja patë mbo dhërata, Lamborghini, nukon bo marak, Lamborghini bab, Lamborghini nana, atë, thash, hajtë me të gëzojmë, se është i harit, da di nuk është për fanë se mirë a gjënë poret, në kofe, në diskoteka, në rruga, më thotë, thash, anë i në këni, në mas, halo, abdin, po, shëqyë, se nuk kam bo një ipa, e, po, shështo, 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 po, e, erdhe me kërtine, në patë morën përshim, Unë s'kom ti gjo për këtë punë, në kom menu që i arë me aeroplan. E, ju, e erdha me marë Lamborghini ti, miko, se është, Lamborghini është i Patrikit, që bile është edhe këj këtu, më së të mle më rejtë, se nuk kam shef më rejtë. Në regu, në regu. E, na i na me shte edhe, na u na bin tonë, e kena këni pash i yti është, ja përdoj gjallë të motrës, mos ki ku me shu. O, se me pasu në kjerë nësë kom problem heq. Me pasu në kjerë nuk kom problem heq. Po nësë kom kjerë. Ja, kjerë e së kom vynë mu, Lamborghini, Lamborghini. Lamborghini në tënë, porëzit e një beqa një shok jemi, edhe ja kom pas 350.000 euro, bësh, ja lash. 50.000 hupa.
400, më shikë të biba. Me ko, vish pak, ka dole. Në, das is ganz normal, normal, normal. Mos u bën marak ti. Mos bën stres, mos bën stres. Po më zhinë se këta nuk ka se këta nuk... Mek, Lamborghini është i Patrikit. Po shqyqyr që është, po së është mo. Po mërë është, Pacabib ma ka morë, e kohër ka lo bërgjë me kertunin. Po, unë se kom diti kujna është. E unë e erdha me mo... Qyshe mërë atë biba, me nëzikje dheza, e thira bibin e vetën telefon, shme dheza të farë dreqi, se i malë si dreq. Avnona. E dheza të farë kjerë me nëzik, e atë që uva njerit, edhe a e shtini për zolë, beli kompenzim. Avnon, avnon. Beqë a Petre Nosi për shasyte ka shti për zolë. Biba bësh të ty, të lo bësh me kertemin, ty bësh që tërkun të lo bësh me kertemin. Edhe mshela që të fare sopi që... A unë shnej kushtë së një bësh, a si një fojde na i ka jo këtu në Kosovë. Qështu shkujnë këtu në Kosovë, di ku shko bërë që di shku shikuje, qështu shkujnë këtu? Pa dali, më su gotë, në mas jështi një pëqes, bëj zhidhjo në diçka e thire atë farë beqen. Ti mos banë stres, mos banë, Patrek, mos banë stres. Ja, ja, në. E thirit, o, që dostin të më? A mujna me shkuna taj dostit? Ja me shku s'mujna. Pse? Pse që ashtu puna, po në e thirin telefon, e kësmet kjerën e kthejnë apet. A mujna me këtuj bile? Kena mundësi, për pare do të mja qu. A? Fa pare është ta shonë mja qu? Was? Ti hedin, 350.000, unë e 400 e ashita ati. 50.000 unë ja kom bibes bërq. Na, e mu shuta shune me bli apet, Lamborghinin temin me bli apet? O, Vander, unë e faj, s'kam kitë punë, qa pun faj sën mu, shkam mirë vesh me vlotonin, shpeki. Po, otri njipit, unë e përshkaj peluti njerën, mos po ma këthen kjerën. Garant ma këthen, se e kam me jarant, më qëm... Tash do më thonë mu të më kushtu, 600 gotë e 700.000 të më kushtu Lamborghini jem. 350, na du të mja unë ati për kjerë. Ndurë, 50 ja kom bibes une, ti 400.000 vjen me omu. Najnë marë. Që si ki, mire vesh ti me 50.000 të bibes. Ja marë e s'mire me vesh me bojgje quja. O me, ku në kam marë me marë kjerën tem. Shka bani ju me biben, bojgjes, bojgjes, zoli, zoli, toka, shtoka. Qa me bo miku që kalëzëm këtë të varosti, vesh kalëzëm qa me bo. Bima një marë kjerën të më qikit, se su mërmoni më asë marë, se nuk ka faj gjallit që thot Kosova shajze, po s'ka faj marë gjallit që thot Kosova shajze. Se këtu se vlerë asë marë marë këtu, shod vjen njëj me familje me kërt vetën, nimi të loshët i qesën rrugë zkijet, nimi kroat, nimi se t'hinsh govirë shqiptarë këshyuj me t'pre, se t'hinsh me ena vlovi të këshyur me t'i marë porët të pasunin e senet, vjen të boba të vlovi grus, këshyur të mërë kjerën për bosh, aj de fatam të shajze, fatam. Ska me të kush para për e një mërgjimtarë, mërë të hujtë atje, të hujtë këto mërë zotë, u shqitë forë. Kam fajën e këtë fare sopë. Qu, Patrek, shkujnë anë shpejtë. Ka dalë, më sugur. Ja, qu, Patrek, s'kam punë më me t'ju në, kam punë me basen bip temen në. Përse të kërkoni kur mund t'aj gjeni, ju presin bi 250 makinat të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Tyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen ton www.autobizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi qelsin e makinës së ëndrave tuaja.